Përshëndetje nga dy biznes, unë jam Aurora Sulçe. Emigrimi vazhdueshëm dhe i pandalshëm vitet e fundit ka dhënë pasoja dhe të karsimi. Këtë 7 tetor në auditore janë ulur rreth 117.000 student, ose 3.6% më pak se vitin e kaluar akademik. Në vite, numri studentëve, por jo vetëm edhe i nxënësve në ciklet e tjera të studimit ka ardhur në rënje. Por cilat janë arsyet e kësaj situate? Shkaku kryesor vlerësohet niveli i lartë i emigrimit dhe kryesisht moshave të reja që janë edhe frekuentuesit të arsimit të lartë. Faktorët të tjerë janë plakja e popullsisë dhe humbja e interesit për arsimin, që mund të vijë si nga cilësia e universiteteve, ashtu edhe nga humbja e besimit për gjetjen e një pune me të ardhurat të mira pas përfundimit të ciklit të studimeve. Paksimi i numrit të nxënësve dhe studentëve ka pasoja për ekonominë, në afat shkurtër dhe afat gjatë. Kjo pasi ulet të ndjeshëm niveli i arsimimit të popullsisë, kemi më pak fuqi punëtore të kualifikuar dhe rrjedhimisht më pak për ekonomi produktive. Në finale, kjo çon në një rritje më të ngadalë të ekonomisë. E ndërsa shifrat ilustrojnë një situatë alarmante përse i përket të tashmes dhe të ardhmes e arsimit të lartë. Investimet gjithashtu në këtë sektor janë të ulta. Rezulton se Shqipëria ka nivelin më të ulët të investimeve buxhetore për sektorin e arsimit, me vetëm 2.9% të prodhimit të brendshëm bruto, shumë më pak se sa rajoni apo mesatarja e Bashkimit Evropian. Kjo bën që studentët të ngarkohen me kosto të shtesë në mungesë të garantimit të gjithë bazës materiale, kampuseve universitare të mjaftueshme, por edhe garantimit të praktikës. Kosto këto që studentët i mbulojnë pjesërisht me të ardhurat nga familjet, por një pjesë janë të detyruar të punojnë. Ndjekim material mbi këto kosto dhe rikthehemi.